Negociatorët iranian dhe ndërkombëtarë do të vazhdojnë një seri takimesh që sipas zyrtarëve mund të çojnë në hapat e parë drejt garancisë se programi bërthamor i Iranit është paqësor dhe si rezultat mund të shkohet drejt zbutjes së sanksioneve ekonomike. Takimi një ditë më parë i grupit të negociatorëve zgjati vetëm 45 minuta, por zyrtarët thonë se ai ishte planifikuar i tillë dhe gjatë natës vazhduan takimet dypalçe. Kjo është era e parë në 5 javë që negociatorët e qeverisë së re iraniane dhe grupit kontaktit zhvillojnë takime. Herën e fundit ministri i jashtëm iranian Javad Zarif kritikoi negociatorët se kishin ndryshuar kursin e bisedimeve. Një zhvillim që u pa gjerësisht si rezultati i këmbgulljes së Francës në disa parakushte. Por gjatë një ndalesë në Itali para mbrojtjes në Gjenevë, Zarif shprehu optimizëm për raundin e ri. Megjithatë, udhëheqësi suprem i Iranit Ayatollah Ali Khamenei zgjoj shqetësime me një fjalim të tij. Ayatollah u tha se Irani nuk do të rriqet asnjë grim nga ato që i cilëson si të drejtat e tij, një referencë e qartë ndaj pretendimit të Iranit se gëzon të drejtën për të pasuruar uranium që Shtetet e Bashkuara thonë se asnjë vend nuk e gëzon.